Qeveria e Kosovës po përballet me një sfidë të vështirë në sistemin shëndetësor, ndërsa situata e shkaktuar nga COVID-19 nuk është përmirësuar prej javësh tashmë. Kryeministri Abdullah Hoti bëri të ditur se nga 700 shtretër në qendrën klinike universitare dhe në spitalet rajonale, vetëm 130 prej tyre kanë mbetur në dispozicion për personat e infektuar me koronavirus. Kreu i ekzekutivit ka përsëritur thirrjet për mbajtjen e maskës, ruajtjen e distancës fizike, si dhe higjienës personale, dhe i ka kërkuar autoriteteve të sigurisë që të zbatojnë kompetencat e tyre. Gjatë ditëve të fundit, aktivitete sportive në mas, pa leje dhe pa i respektu masa që i ka vendos instituti dhe masa që i ka vendos qeveria. Ka pas edhe protesta midis Prishtine, pa leje të policisë dhe duke mos i respektu masa. Kjo nuk është e tolerushme, nuk do të tolerohet dhe personat përgjegjës në zinxhirin komandus komplet, tensione përkatëse, duhet të marrin përgjegjësi për mos respektim të vendimeve të qeverisë. Gjithashtu pritet të rritet numri i testeve për personat që dyshohen se janë të prekur me COVID-19, ndërsa aktualisht në Kosovë kryen rreth 500 testime në ditë. Ndërkohë, më shumë se 400 punonjës shëndetësor janë të infektuar me koronavirus. Drejtuesit e Federatës Sindikale të Shëndetësisë e konsiderojnë situatën alarmante, pasi rrezikohet kolapsi në sistemin spitalor. Nga fillimi i pandemisë, në Kosovë kanë humbur jetën 169 persona, rreth 7000 të tjerë janë infektuar, ndërsa rreth 3800 pacientë fatmirësisht janë shëruar.